jam ekspert i mjedisit, sepse mjedisi ndikon në jetën dhe shëndetin tonë. Unë jam mjedisor sepse dua vendin tim. Unë jam ekspert mjedisi sepse dua të shpëtoj vendin tim nga shkatrimi. Unë jam ekspert i mjedisit sepse më pëlqen të gjej zgjidhje për çështjet e mjedisit. Unë jam ekspert mjedisor sepse dua të mbroj burimet natyrore të vendit tim. Universiteti Polis, hapësirë për mendimin.